Mirë, kemi mbërritur në studio, të dashur miq, vijojmë të mbetemi në pjesën e dytë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, ku ashtu sikundër anoncuam dhe pak më parë, do të flasim tashmë tek një aplikacion i krijuar nga dy nxënëse. Bëhet fjalë pikërisht për aplikacionin Medit, i cili është shumë edukativ, është për fëmijë, krijuar në kuadër të modulit të kompanisë së nxënësve. Misioni është për të ofruar një hapësirë të sigurt dhe mbështetëse për fëmijët në botën virtuale. Për të gjitha detajet dhe pikëpyetjet që ne kemi, do të përpiqemi t'i zbulojmë tashmë, duke i thënë mirëmëngjes së bashku zonjës Orilda Kalami, mësuese sociologe, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm. Gjithashtu kemi kënaqësinë të kemi dhe dy nxënëset në studio, Anja Aziza, gjimnaziste, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe Sindi Sula, gjimnaziste, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si lindi ideja e realizimit të këtij aplikacioni? E kanë bërë vajzat apo jo? Po, e ka bërë gjithë klasa, sepse ne bëjmë një modul në gjimnaz, i implementuar prej 13 vitesh nga Junior Achievement of Albania, është futur në kurikulën mësimore, një modul për të mësuar nxënësit si të menaxhojnë një biznes, si të dalin përtej mureve të shkollës, si të mësojnë aftësi sipërmarrëse, si të fitojnë dhe vetëbesim, si të dalin në treg, e tjerë, e tjerë, shumë aftësi që mësohen nga ky model dhe çdo vit bëjmë, madje kemi qenë në studion tuaj para 2 vjetësh, kemi pasur një aktivitet tjetër dhe gjithmonë ju falenderojmë për bashkëpunimin dhe nxitjen ndaj të rinjve. Dhe këtë vit klasa ka vendosur që të krijojë një aplikacion për të ndihmuar fëmijët të dalin përtej mureve të YouTube-it, për të siguruar të fëmijët në gjërat që do mësojnë, do argëtohen, do edukohen, dhe kështu mund ta sqarojnë më mirë gocat, sepse është një... Super, edhe i pyesim pak vajzat me qenë se i kemi, ku konsiston ky aplikacion, për çfarë shërben, le themi, kësaj grup moshe që ju keni etiketuar 5 deri në 12 vjeç? 5 deri në 12 vjeç. Atëherë ne kemi hasur, ose të gjithë jemi të vetëdijshëm për jo pjesën e shëndetshme ose pasigurinë që kanë rrjetet sociale, siç është TikToku, YouTube dhe të tjera, dhe është një qasje shumë e gjerë për fëmijët ku mund të hasen edhe me video apo ndodhi të ndryshme që nuk Që nuk kanë përmbajtje të përshtatshme. Po, dhe nuk janë të mira për zhvillimin dhe mirërritjen e tyre. Dhe ne e kemi krijuar këtë aplikacion pikërisht për t'i larguar nga ky mjedis jo i sigurt për ta, për të krijuar një mjedis ku ata janë të lirë për të mësuar, për të parë eksperimente shkencore, punëdore, kemi përralla që dhe vetë kemi krijuar dhe të tjera që janë origjinale në mbarë botën, dhe e gjithë kjo është në kuadër të mirërritjes, zhvillimit dhe emancipimit të brezave të rinj. Ndërkohë, Anja, kush e ka udhëhequr dhe kush e ka mbështetur realizimin e këtij projekti? E aplikacionit. Po. Tani, idetë dhe realizimi i videove, sepse aplikacioni përbëhet nga video, është bërë nga vetë nxënësit. Ndërkohë, kodimi dhe programimi i aplikacionit sigurisht që është bërë në bashkëpunim me një skuadër koduesish, pasi nuk i kemi mundësitë për ta bërë vetë. Ndërkohë, nga ana tjetër, sepse foli dhe Sinti për hapësirën e sigurt virtuale, kemi vënë re që brezi kohët e fundit ka filluar të lidhet shumë me anglishten dhe të ketë mangësi në të folurën e shqipes së pastër dhe futjen e shumë fjalëve të huaja në gjuhën e përditshme, bisedimet e përditshme. Dhe Mediti, përveç se është konceptuar si një hapësirë ku fëmijët mësojnë duke u argëtuar, është konceptuar dhe si një hapësirë e mbrojtur në thonjëza nga gjithë këto fjalët e huaja. Pra është tërësisht shqip, nuk mund të gjesh një fjalë të huaj në Medit. E qartë, dhe kush e ka pagëzuar me emrin Medit, më pëlqen shumë, shumë komplimenta, është shumë shqip, është shumë ftues. Ka ardhur natyrshëm. Ka ardhur shumë natyrshëm. Kishim 2 muaj që mendonim për emrin, siç janë këto që gjen një emër edhe a na ngjit ky, as na Po, se duhet të ketë ai impakti i parë, do të jetë goditës. Po. Edhe në një bisedë që ishim duke bërë për diçka tjetër bashkë për biznesin, thjesht Si e the? Po, unë e thash. Po, unë them që duhet të bëjmë një gjë që duhet të zhvillohet me ditë. Edhe Anja, si rastisëm dhe ne të dyja fiks, Anja thot t'ja vëm emrin Medit, edhe ne ishim kështu, jo, jo, qa Ishte ky kuptim, domethënë, dhe pastaj erdhi. Po, shumë i goditur. Si emri i podcastit tonë dhe ardhme. Kap ça të kapësh. S'ke nga e kap, jo, jo, s'ke nga e kap. Shumë krijuese, shumë e bukur, po nga ana tjetër dua të di pak zysha momentin që i është dhënë ky lloj projekti, kjo ide nxënësve që ta punojnë, si ka qenë qasja e tyre? Ka patur debate, rrahje mendimesh që po duhet ta konceptojmë kështu, po kjo është më safe, është më sigurt, se duhet të kuptoj pak botën e tyre, po qasjen e tyre. Duke qenë se ne bëjmë çdo vit këtë lëndën e krijimit të një projekti biznesi, gocat që kur kanë qenë vjet në vit të parë, e dinin çfarë po bënte klasa një vit më përpara, një vit më të rritur se këta. Dhe ata po bënin kompani teatrore, kemi dhënë shfaqje, kemi bërë kurse për fëmijët e vegjël, morëm çmim se ne jemi në proces konkursi tani me gjithë shkollat e Shqipërisë që krijojnë. Secila një biznes të vetin në një fushë të caktuar. Ne vjet kishim artin, sivjet jemi në teknologji. Dhe duke qenë se ishin që vjet të familiarizuara me këtë, thonin po ne ç'do bëjmë. Filloi viti shkollor, filloi hedhja e ideve, kishin ide të ndryshme dhe është hera e parë që ne eksperimentojmë në teknologji. Dhe është pritur shumë bukur sepse gjithë momenti i brainstorming është shumë i veçantë, se janë 20 veta në klasë që hedhin ide dhe këto ide ndërtojnë një ide të madhe së bashku, plotësojnë njëra tjetrën, kështu që ka pasur një konsensus në vendosjen e biznesit që do krijohet sivjet. Dhe në fakt duke parë kaq gjëra kreative, siç është rasti i aplikacionit, duket që e bëjnë me dëshirë të madhe, apo jo kur vjen. Sepse Flori është një lëndë që nuk ka ka një libër me disa udhëzime, po nuk ka një mësim për të mësuar, një përkufizim për të thënë, nuk ka provim, nuk ka notë, është thjesht një gjë më e bukur. Dhe prandaj është lënë në këtë mënyrë që ata e zgjedhin vetë, e bëjnë me qejf dhe nuk kanë atë presionin e e kornizave tradicionale të po, mësimit. Mos duhet t'i korrigjojmë pak gjërat ato gabimet që kemi bërë dhe vazhdojmë t'i bëjmë që duhet t'i lëmë nxënësit të lirë të shprehin. E vërtetë, dhe suksesi i këtij moduli është që këta mësojnë nga eksperienca. Mësojnë shumë njohuri, sepse e bëjnë bashkë me një mentore që është pedagoge e marketingut, Edlirën, lëndën, dhe mësojnë shumë njohuri nga e folura në publik, nga marketingu, nga reklama, nga kjo dalja sot, nga promovimi, dhe të gjitha këto janë leksione nga praktika. Gjithsesi, Sindi, pavarësisht se mori energjinë tuaj, mori përkushtimin, adrenalinën tuaj, nga ana tjetër, sigurisht që grupmosha, cilën ju ia keni adresuar këtë aplikacion, do të bëjë vlerësimin. Ka patur ndonjë reagim deri më tani? Tregoj eksperiencën e kopshtit. Po, ne kemi zhvilluar një aktivitet në kopshtin pranë shkollës, kopshti Blecat, edhe ishte një aktivitet që e ndërthurëm dhe me aplikacionin dhe me daljen në terren, se kjo është çka, ajo çka ne duam të bëjmë, që vërtet ata bëjnë, shohin video në telefon ose në tablet, por ne duam që qëllimi i këtyre videove është të dalin në terren dhe t'i praktikojnë në jetën reale. Ne në aktivitetin e zhvilluar lexuam prallën që vetë kemi krijuar dhe kemi botuar librin, Ndodhitë e lepurushes Lili, quhet libri. Gjithashtu kemi treguar dhe video të ndryshme që ndodhen në aplikacion dhe ata i kanë krijuar vetë, që janë punime artizanale, punëdore dhe qasja edhe feedbacku që morëm nga fëmijët ishte shumë pozitive dhe na thanë edhe na komunikuan edhe zyshat edhe drejtoresha e kopshtit që dëshirojnë mezi presin që ju të vini prapë dhe ta zhvilloni aktivitetin. E qartë, megjithatë vajza duhet të ndiheni të privilegjuara për sistemin arsimor që bëni pjesë për momentin dhe për këtë kohë që jetoni, pasi dikur, dhe sigurisht kështu thonë dhe ata që e kanë zhvilluar klasën në shkollën para nesh, se unë e Matilda të paktën, ne dikur i vetmi aktivitet që bënim ishte ndonjë mbrëmje fund viti, ja maksimumi ndonjë punë dore, ndonjë tabelë me mesazhe sensibilizuese, ju jetoni në kohën që mund të krijoni aplikacione dhe të duhet të ndiheni shumë të privilegjuara, kam përshtypjen. E vërtetë është. Unë kam dilemat e mia, Flori, sepse ne ishim më afër natyrës, më afër fantazisë krijimit. Okej, sot ky brez ka hapësirë dhe mundësi nga teknologjia, por mbyllen në atë botën virtuale të saj. Po, po, flasim për nivel inteligjencë në shkallë sipërore, ne diku nuk e konceptonim dot. Po, me zhvillimin. Megjithatë, kanë një armë shumë të fortë, të cilën duhet ta përdorin korrekt, patjetër. Po, dhe prandaj qëllimi i aplikacionit është vërtet që ndihmojmë me disa video edukuese, po dalim edhe përtej telefonit, dalim dhe në jetën e përditshme. Madje, pikërisht një nga kategoritë që kemi është kategoria agro, i themi ne në thonjëza, kopshtarisë. Po, kopshtarisë, ku mësojnë si të mbjellin një lule, si të kujdesen për lulen. Pikërisht e për ta lidhur me këtë pjesën e natyrës. Dhe na intereson në fakt edhe impakti që ka pasur tek prindërit, sepse paralel me aplikacionin dhe me, le të themi, se sa i dobishëm është ai për grupmosha të caktuara, duam të dimë edhe impaktin që ka pasur tek prindërit, sepse mund të ketë prindër që ndihen krenarë, mund të ketë nga ata që nuk u duket interesante, si ka qenë kjo marrëdhënie? Gjithmonë dyshimi dhe frika ka qenë Do duan prindërit t'i lënë fëmijët në aplikacion? Dhe kjo është thikë me dy presa. Ne vërtet po i edukojmë dhe po japim gjëra të shëndetshme për zhvillimin e tyre, po prap në telefon janë, atëherë për mos i lënë në telefon, është bërë një studim më përpara, e kanë bërë gocat pyetësor, dhe rezultatet kanë qenë që kanë qenë të prirur. Po, për dëshirën e largimit nga rrjetet e dëmshme, siç thamë edhe më parë, në një mjedis të sigurt për ta. Mirë, okej, gjithsesi ka një lloj ndryshimi të botës së fëmijëve nga përdorimi i tepërt i teknologjisë. Patjetër, patjetër, kjo përdorimi i tepërt i teknologjisë ka sjellë humbje të durimit, të përqendrimit, të interesit. Prandaj dhe gocat dalin, ajo që thamë, edhe në gjëra konkrete, për të zhvilluar punën, durimin, eksperiencën, nxjerrjen e gjërave vetë, krijimin vetë dhe më vonë do ta bëjnë aplikacionin që ka një minutazh se sa mund të rrish ti aty. Edhe një Unë po përpiqem ta shkarkoj, po, po nuk e di. Shpjegoja pak Anja. Ku mund ta gjej unë aplikacionin? Aplikacioni është bërë aplikimi për në Apple Store dhe Google Play, për njërin ka dalë, kurse për tjetrën është akoma në proces dalje. E kuptova. Prandaj nuk ju... E kuptova. Mirë, Prandaj është mirë, po pres atëherë. Ende herët. Gjithsesi, edhe e fundit për ta mbyllur Anja, meqenëse i dhe edhe përgjigje pyetjes së Florit, si do të jetë mirëmbajtja pastaj mbrapa? Në momentin që ti merr licencimin, merr okay nga të dyja, po themi kompanitë që ta japin mundësinë e shkarkimit. Kush e mirëmban, kush e menaxhon? Do jetë në bashkëpunim edhe me kompaninë që ka bërë programimin, po më shumë do jetë nga vetë ne, do kemi akses nëpërmjet një platforme, sepse aplikacioni ka një sasi të caktuar videosh për momentin. Por sigurisht që nuk do mbaroj me kaq, se gjatë gjithë kohës do vazhdojnë duke u punuar të reja dhe do hidhen të reja për të pasuruar dhe për të shtuar. Kjo do bëhet nga ana jonë më shumë. Jo më shumë, po tërësisht nga ana jonë, domethënë, do kemi mundësi që ne çfarë bëjmë ta kalojmë direkt aty. Nga ana tjetër, për çdo problem teknik që mund të dalë më vonë, do kemi dhe ndihmë dhe bashkëpunimin e programuesve që kanë bërë versionin deri tani. Super. Ne ju urojmë shumë suksese me idetë gjeniale që keni dhe patjetër që i ofrojeni komunitetit për t'i ndihmuar, kështu sidomos fëmijëve që ne i kemi me shumë merak. Faleminderit juve, faleminderit. Suksese.